بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد بس فالدريم يتشغيم الله جل جلاله والسلامة يتبوي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وميل استي شوبتي إذا جلت يولا ستفاصلين رغلتي واجدوي من أسد ملين الله عز وجل سبقيمنا كابتين ستكاثر بيسن الدو تكسر كابتين e që në dersin e kaluam kem folë më gjithësisht rreth dy ajeteve të para të kësaj kapitene që Allahu xhalla xhelaluhu tregon për hallën e njerëzve në këtë dynjë se si janë të mashtruar pas dynjës dhe pas ngarimit apo konkurrencës në shtimin e pasurisë saçi nuk ju bën ndërmend fare hiç për ahiretin gjersa të vizitojnë varrezat ashtu si thot Allahu azza xhalla hakumut takathur alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir jo prekopu, jeni prekopu me konkurencën në shtimin e pasionis derisa të vizitoni vareza, derisa të bëni banor të varezave, nuk këthjelet njeriu nga mashtrimi që ja ka bot dynjaja dhe ngarimi i ti apo vrapimi i ti pas pasionis. Allahu Gjelle Gjelaluhu vazhdon me ajetet në këtë kaptin të madhënishme që thot Allah subhanahu wa ta'ala kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun patjetër që do ta kuptoni pra patjetër që do ta kuptoni sigurisht që do ta kuptoni dy herë ka ardhur domthon do ta kuptoni patjetër që do ta kuptoni po dhe sigurisht që do ta kuptoni arabt kur e kanë një çështje më rëndësi për më friksu di kanë edhe me shtu dozën e frikës ndaj dikujt e përdorin fjalën dy herë. Do thonë sikurse te na kur e përdorim dikën kur e kërcnojmë dhe i thonë hajde se kimë pati pastaj ose e shes se çka ka me xhet pastaj e përdorim shpesh domethënë sidomos domethënë kur ka kasafytje mes njerëzve apo kur ka domethënë kërcnim ndaj njëri tjetrit. Allahu xhalla wa ala në këtë gjuhë ka zbrit Kur'anin, andaj edhe ja utrhek vërejtjen njerëzve nëpërmjet gjuhës arabe. Nëpërmjet gjuhës arabe, nëpërmjet librit të tij, fjalës së tij, ku Allahu Azza wa Jall ju thot njerëzve që patjetër do ta kuptoni që dynjaja që keni jetuar këto dhe keni ngarit pas saj dhe keni mbledh pasuni, nuk jeni ndal prej saj. Patjetër që do ta kuptoni që ka qenë e kot. Është më së sigurt që ju do ta kuptoni që pasuria së cilën pas së cilës keni ngarit dhe keni vrapuar në dynjë dhe keni harru krejt me undal dhe me mendu për akhiretin djeri sa i një bo dhe më thonë banor të varezave do të kuptoni, kur do të kuptoni kur shkoni në varë që ju e keni pas gabim ju dhe më thonë keni qenë hamendje totale keni qenë në një dehje totale dhe nuk ju karon mend për akhiretin dhe për Allahun Gjelle wa Ala për këthimin e rrugën e ti për obligimet e ti dhe ndalesat e ti djeri sa është ardhë me leku i vdekis me amar shpirtin. Pastaj Allah Azza wa Jalla tregon dy herë përmend këtë trajt aq do të thonë kërcënuese që kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun patjetër do ta kuptoni sigurisht që patjetër do ta kuptoni që ajo për pas së cilës ju keni ngarit dhe ka bosh që ajo më jau harrua ahiretin dhe Allahun Azza wa Jalla keni më kuptuar që ka qenë kot keni më kuptuar që keni qenë gabim edhe më eron është kur njeriu në më thonë e kupton, në bas një gjojë që ka ngarejt gjithë jetës e ti dhe ka mendu që është e mirë dhe në fund me e marrë vesh që s'ka qenë kur gjojë që. Ma fështirë nuk ka për njerion dhe për zemrën e njeriot. Se sa me e di që një pun që a i ka ngarejt dhe ka vrapu pasaj gjithë jetës e ti dhe në fund me marrë vesh që kur gjithë ka në punë e saj është shumë e randë. Andaj Allah Azza wa Jall pëdon me na këthjel me këtë ajet të Kur'anit, pëdon me na ngjallë zemrat tona me këtë ajet të Kur'anit, që më rajbo me dije që mos e humbë një kohën këtë, që me vrapu vetëm pas pasuris dhe mos me mëndu për akiret. Kjo nuk është ajet që tash dikush mundet me mëndu dhe me thonë që qërë hoxha ose qërë islami nuk dënë përparimin, nuk e dënë zhvillimin, jo, nuk është qëllimi këto. Qëllimi është që mos me të humbë ty dynjaja, mos me thonë s'kam kohë për namazin, s'kam kohë për agjerimin, nuk kam kohë për vizite, nuk kam kohë për xhamin, nuk kam kohë për xhumon. Me të humbë krejt, du më thonë, ty e dynjaja dhe mos me posti ko me mëndu për akiretin. Mos e prit që me adhë me leku i vdekis dhe me ta kujtu që ke qenë gabim
pas vrapimit tënë që e ke bën ndaj dunjas dhe nuk i ke lënë kohë ahiretit, nuk i ke lënë kohë Allahut Azza wa Jall kohën që ti ka pavyt në shumicën e jetës tonë mja kushtuar, domethënë jetës së ahiretit, sepse amshimi është në ahiret dhe jo në dunjë. Andaj shumë prej selefi thonë vallahi sikur të punojmë ne për ahiret vetëm pak nga ajo që punojmë për dunjë, shumë më mirë kishmi më pas punët. Shumë më mirë kishmi më pas punët, dhe ashtu është. Sikur ne ta dhëm mundin tonë vetëm 1% që e kem ndoshta prej 100% që e dhëm për dunjën, 20% që më dhëm për ahiret, kishmi ndoshta më pas punë shumë më mirë sesa që i kem, domethënë si hyjmet në përgjithësi, po edhe secili individ në veçanti për veten e tij, raportet që i ka me krijuesin e gjithësisë. Allahu Azza wa Jall thot: "Kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin." Në të vërtetë thot sikur ta dini me një dije të sigurt. Kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin. Sikur ta dini me një dije, me një bindje të sigurt. Për çka është fjala? Që vdekja është hak. Ahireti është hak, është e vërtet. Gjeneti është i vërtet, gjehenami është i vërtet. Kishim e punu punë të mëdhaja dhe nuk kishim e ngare dhe me vrapu pas vrapimit, pas pasunis, pas grumbullimit pasuris. Kem shambuj shumë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e sharan këtë ajet dhe këtë pjesë të ajetit, ku Allahu Gjellu Alan e bon me dije që ju dhënë me pas dije të sigur dhe binje të singur të që gjeneti është i vërtet, gjehenami është i vërtet, vdekja është e vërtet, jetën e varreza është e vërtet. E pejgamberi alayhis salatu wassalam transmeton një hadith Anas ibn Malik radiallahu ta'ala anhu, që na transmeton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, ku thotë se pejgamberi alayhis salatu wassalam e mbajti një hutbe. Thot asnjëherë sikur sa ajo hutbe nuk e ka mbajt. Thot dhe tha në hutben e tij, hutbja është shumë e gjatë, mirë, po prej fjalës që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hutbje thotë: Thot, leu ta'lemune me a'lem, le dahiktum kalila, wa le bekejtum këthira. Thot, si kur ta dini atë që e dion, thot, ju si kur ta dini atë që e dion, kishi me qesh pak dhe kishi me qajt shumë. Thot, sahabet, radiallahu ta'ala anhu me gjmajin, thot, i kanë mbulu kokat e tyre, thot, edhe është ndëgjue zani prej qajt me styret madhe që kanë pas në këtë hytbe që kanë majtë për nga mejre së Allah e vësër. Si kur ta dini me ilme ljekin, me bindjet fort, me një dijet sigurt, atë që une e di, thot, për akiretin, për Allahun Gjalla wa Ala, për urdrat e ti, ndalesat e ti, dhe takimin me të në ditën e gjykimit, kishim me qajt shumë dhe kishim me qesh shumë pak. Në një rivajet tjetër të cilën transmiton Ebu Dherr el-Gifari, radiallahu ta'ala anhu, thot, kishim me qesh pak, kishim me qajt shumë, dhe nuk ju kishëra në mend me që dashuri me gratë e ju e në shtratë. Por kishim e dalë në për lëndina dhe mi kërku fali Allah të zogjel. Zbashku gjithë. Të më dhe atë seriose është kjo punë. Atë seriose është puna e ahiretit, sepse Allahu azogjel ly prej neve punë, ly prej neve jakin bindje. Për këtë qkak, gjithë se cili prej besimtarve, prej muslimanve, e din që vdekja është hak. E din që një dit ka me vdek. E din që një dit ka me shku në varë. E din që një dit ka me dalë para Allah të zogjel. Që një dit ka me dal edhe me shku ose në gjenet ose në gjehnem. Mirë, pa jetë që i dalën besimtarin është jekini, është bindja. Për këtë shkak edhe kjo jetë i shtytë muslimant rrëth bindjes të forë ndaj Allah të zëvëgjel. Për jekin, bindje me pas. Për këtë shkak ulemaj e thojnë për jekinin, për bindjen. Jekini, thët, është dije e dobishme që vend qëndrim e ka zemrën tane. Jekini, bindja, është dije e dobishme që vend qëndrim e ka zemrën dhe nuk luhatet në këtë zemrë fare heq. Thët e njall njerijun, e zxon njerijun nga dehja e dynjas, jekini, e zxon njerijun nga dehja e dynjas dhe e afron tek Allahu i lartësuar dhe derul akhira edhe shtëpia e akhiretit. Jekini është një dije e dobishme edhe njerë për sëris, e cila e ka vend qëndrimin në zemrën tonë. Jekinit nëzjerë të zgjon nga dehja e dynjas dhe të afron të ka Allahu i lartësuar dhe akireti. Andaj, këtu dalojnë besimtarët në jekin, në bindje, dalojnë besimtarët në mëzveti. Bas bindjes që e ke, jekinit që e ke në Allahu në zëvëgjel, atër edhe qështja jote është
në raport me Allahun, në raport me urdhrat e tij, në raport me ndalesat e tij, në raport me bindjen ndaj xhenetit dhe ndaj xhehenamit. Për këtë shkak besimtari duhet me pas bindje të fortë në Allahun azza wa jalla, yakin të fortë. Për këtë shkak ulemaja thonë, nëse don me të qenë imam i fesë, imam me arrit imamatin në dynjë të fesë Allahut azza wa jalla, duhet ta kish parasysh yakinin, bindjen dhe sabrin. Sepse kur kurorzohet sabri dhe yakini, edhe bindja, atëherë lind imamati ose me qenë imam i madh fejnë Allah të zëgjë. Thëtë Allah aljarësua në Kur'an, argument për këta është fjallë Allah të këthët, u gjallënë minhum e immeten, dhe kembo për i tyre imama, prisa, thëtë jehdune bi emrine, i thrasin njerëzin në rrugën e drejt me emrin ton, dhe i ullzojnë njerëzin në rrugën e drejt me urdhrin ton, javtregojnë rrugën e gjenetit dhe gjahenem e njerëzve me urdhrin ton, jehdune bi emrine, lëmma sabëru, atër kur ata qenë të durushëm, wa kanu bi ajatina ju kinun, edhe në argumentet e tona kanë qenë të bindun. Shikone, bindja, dhe, dhe më thënë, jakini, bindja, dhe sabri, bënë që ti me qenë imam dhe fejnë Allah të zëvëgjës, dhe sot që me qenë imam i njoftur, me amën dhe ndavet, por me qenë dhe më thënë, njeri që fjale ajo të pastaj lëngjurëm të këtjerët, lëngjurëm sparin në zemrën tane që të ndryshon jetën tane, dhe bën imam ymet në vejtë, sikur se që ka qenë Ibrahimi a.s. Për kështë kakë besimtari duhet të asilët rrëth jekinit dhe bindje. Si arrijet bindje ndaj Allahot, kjo jekini, si arrijet? Arrijet duke e mbjell në zemrë, dashurin ndaj Allahot azze o gjellë, dhe frikën ndaj ti, duke e mbjell në zemër fort, më thonë, yakinin, bindjen ndaj Allahut azza wa jalla, dashurinë ndaj tij dhe frika. Dashuria ndaj Allahut dhe frika ndaj Allahut, pastaj e sjell ilmun nafi', dijen e dobishme që pastaj e sjell yakinin apo bindjen e fortë ndaj Allahut azza wa jalla. Sepse pa dashurinë ndaj Allahut azza wa jalla dhe pa frikë ndaj tij, nuk ka mundësi që pastaj besimtari të arrijë këtë gradë të lartë të besimit, e që është domethënë bindja e fortë ndaj Allahut azza wa jalla. Për këtë shkak edhe Abu Bekri ka kalu gjithë sahabëve të tjerë. Nuk jo ka kaluë sahabëve të tjerë me namaz, ashtu siç thonë domethënë historianët e Islam. Dhe sira e tij, jeta e tij, nuk ja ka kaluë sahabëve të tjerë me shumë namaz, me shumë agjerim, por me bindje thotë që ka pas në zemrën e tij. Me bindje të fortë që ka pas në zemrën e tij Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu, pastaj domethënë ka bërë që krejt ymeti me njën me qenë dhe Ebu Bekri me njën me akalu dhe më thonë me iman të gjithë ymetit me nga meri sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pyet besimtari, a thu val, qka pas këtyra jetëve që Allah azza wa jall në bën me dije si kur ju ta kuptoni dhe pa tjetër që do ta kuptoni dhe si kur të kini bindje të fort dhe dije të fort, qka pëllypet pastaj? Allah azza wa jall thët, la tara unë në lëgjahim, thumma la tara unë në hajin e lëjakin. Kini me pathë të gjehenamin. Gjehenamin kanë me pathë gjithë se cili prej njerëzve. Letara unë në lëgjahim, ajeti parë, pjesa e parë. Dikush, kër e lezën këtë pjesë parë, ajeti dhëtë, a thu valë do tjetë një shikim me vetëm me zamër, apo vetëm, do më thonë, do tjetë si paramendim, jo, Allah zëvjel, me njerë e se, thumë letara unë në hajin e lëjakin, do të shifni me një pamje të qartë, hajin e lëjakin, ndërsa ma arë tha ilmë al-jakin, me një bindje të sigurt, ndërsa këtu thët, me një bindje të qarë dhe me një pamje të qarë, do të shikoni gjehenamin, do të shikoni gjehenamin. Andaj, Allah azza wa jalla këtë kaptin, e ka prua ilmë al-jakin, ajnë al-jakin, ndërsa në surën al-waqia, e ka prua haqqë al-jakin, tri herë është për menë këpun, ilmë al-jakin, një bindje, një dije e sigurt, ajnë al-jakin, një bindje e qartë, haqqul yaqin, një bindje më së vërtetë. Cila është dallimi mes këtyre tre fjalëve që i kanë prua Allahu Azza wa Jalla në Kur'an? Ibn al-Qayyim rahmetullahi alayhi sbegon në mënyrë perfekte, domethënë për ulemat ndaj të Islamit. Ibn al-Qayyim thotë kështu: për me dalluar ilmul yaqinin, ayn al-yaqin dhe haqqul yaqin, thotë është sikur se një njeri që ti e njeh dhe ki shumë besim ta dhe thotë unë kam mjalt. Dhe ti thot je i sigurt që ka mjalt. 100% je i sigurt që ky njeri ka mjalt, sepse nuk është për njerëzve që fol kët. Po është për njerëzve që është i besueshëm. Kjo është ilmul yaqin thot.
një bindje sigur, të je i bindur shumë sigur të je që këj ka mjalt. Pastaj thët, ja shikoj e mjaltën. Ta eb dhe ti e shikon mjaltën. Kjo është ajin e ljekin, bindje qartë ti e shë, qartë mjaltën. Pastaj thët, shijoj e mjaltën. Kjo është haku ljekin. Thët, bindje mëse e vërtet, që ti e shijon mjaltën. Kështu thët është gjeneti, edhe gjehenemi, edhe akhireti. Thët, ne sot gjenetin, në cilën grad jem, ajin e ljekin. Pse? Sepse ne kem bindje të sigurt, dije të sigurt për gjenetin dhe gjehenemin. Që është i vërtet, dhe ekziston, edhe sot e kësaj dite, edhe gjehenemin jashtu. Dhe më thonë, kem ilme ljekin. Kur është ajin e ljekin? Kur dalmi para Allah në ditën e gjykimit, wa uzlifatil gjennetu lil muttaqine ghajra ba'id, thëtë Allah, është afru gjeneti për të devoqmit. Kjo është ajin e ljekin, sepse për shofin. O burë rizetil gjahimu lil gawin, edhe gjahrami është afru, për ata të cilët kanë me hynë ta, për zullum qartë. Kër e shofin, edhe pala e anës e djatë, edhe pala e anës e majtë, gjahramin edhe gjenetin, kjo është ajin e ljekin, sepse bindje e qartë, dhe më thonë për e shofin me sytë e tyne. Pastaj thëtë kër të futin besimtarë në gjenet, edhe të këqit në gjahram, kjo është haqqu ljekin. Dhe më thonë qka e vërteta mëse bindëse. Bindja mëse e vërtet që ti e kesh ju, dhe më thonë. Qikonë se si Shekhu l-Islam, dhe më thonë, edhe kjo Shekhu l-Islam, Ibn al-Qayyim, rahmetullah alej, se si i prafron dhe i sëqaron këtë çështje shumë detajzume, që besimtari i lezon do shta gjdo herë dhe i lezon shpesh, mirë po jatë që nuk i meditojnë në këtë mënyrë, si kështë që i kanë meditu le moja e Islamit. Andaj besimtari, sot në dynja ka ilme ljekin, ka bindje të sigurt, dije të sigurt, që gjeneti ekziston, gjehenemi ekziston. Urdhrat e Allah du të me i qunë vend, dalesa du të me ndalu për i tyre në mirë që dalmi para Zotit, faqebar, sepse qare s'kem pa ardh, të ajin e ljekini dhe të haku ljekin. Le të raun në lëgjehim, thumë le të raun në ajin e ljekin, kini me pa gjehenemin, po kini me pa, dhe me thonë, shumë qartë, dhe një bindje të sigurt, të qartë që ju kini me pa gjehenemin, se cili, dhe me thonë, prej njerëzve ka me pa gjehenemin, sa që thot një prej ulemave të selefit, Ka'bi rahmetullah alej, thot, pasha zotin, gjellë shanë hu, thot, në ditën e gjykimit gjehenemi ka me lëshu një za, trishtushëm, dhe një nxehtësi përvluse, nuk ka, thot, melek, që është me i afërt me Allahun, dhe nuk ka pejgamber të Allah që s'kanë me ranë dykoj, nuk ka pejgamberë dhe nuk ka melek që është më i afërt i Allah me Allah në azhajel që s'ka mëron dikuj. Saqë edhe Ibrahimi alayhi salam Khalilullah ka më thon nefsi vetja ime vetja ime. Atë ka më qenë moment i trishtueshëm. Thot njeriu me pas punën e 70 pejgamberëve. Punën e 70 pejgamberëve me pas thot kish më mendu që s'ka më shpëtu. Domthon me punu sa 70 pejgamber që kanë punu kish me mendu në ato momente që s'ka me shpëtu kur ta shetë, dhe më thonë, gjenamin me sytë e ti, dhe kur ta shetë, dhe më thonë, të merën e ti, më thonë, ka me ranë dygujt, dhe ka me lutë Allahun Azze o Gjell për shpëtim, ka me lutë Allahun Gjella Gjelaluhu për shpëtim. Pastaj Allah Azze o Gjell e përfundon këtë kaptin, duke thonë, thumë me letus elunë, jo me idhin anin në im, ditën e gjykimi, thotë, kini ma u marë në pytje për të gjitha mersit që Allah Azze o Gjell e ka dhonë juve. Thumë me letës elun në jo me edhin, ani në im, kini më umar në pytje, dhe kini më upyt për të gjitha mirësit dhe knatësit që i kini shiu në dynja. Për të gjitha. Për kësë shkak për nga mejre sallallahu aleyhi wasallam, një net prej netve, transmitën e Buhurejra hadithin, që në transmitën i ma muslimi, ka dal jashtë të pisë ti. Thët dhe ka taku në rrugë e Bubekrin dhe Omerin. Dhe ka thonë, për nga mejre aleyhi sallallahu aleyhi që ju kanë zjerë në kitë kohë të vëndë natës. Thëtë cilë është kaku, thëtë ja Rasulullah, Wallahi, thëtë uria, në kanë zjerë, s'kena mujtë me fjetë, dhe më thonë, në kanë zjerë uria jashtë. Për nga mire e sratu e sram, thëtë edhe mu, thëtë uria më kanë zjerë për i shtëpisë. E janë i thëtë shkojmë të një, për jensarve, thu që ka qenë Ebu Ejub el Ensari, radiallahu të lanhu, i troketi në derë, dhe del gruja e ti, sepse Ebu Ejub el Ensari ka qenë duke mush uj dhe i thot ku është Ebu Ejubi dhe ka shku thot me namar uj dhe me pru
Kur vjen Ebu Ejbel Ensari dhe i takon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam Ebu Bekrit dhe Omerin, thot: "O, thot mirë se vini, thot, nuk ka njeri që është më i nderuar sot se sa unë me musafirët e mi, domethënë, me vizitorët e mi." Dhe shkon thot ju bjen pejgamberit alaihi salatu wasallam Ebu Bekrit dhe Omerit, ju bjen hurma të freskta, të thata, të mira, të njoma. Thot edhe ju bjen ujë. Edhe shkon thot e therr një prej kashve, pejgamberi alayhi salatu wasallam i thot mos e therr ato që është duke u mielur, domethën, ato që ka qumsht. Thot edhe ngopën pejgamberi alayhi salatu wasallam Abu Bekri dhe Omeri dhe pin ujë të ftoft. Edhe i thot pejgamberi alayhi salatu wasallam Abu Bekri dhe Omeri, wallahi thot keni më u pyet për këtë mirësi nesër ditën e gjykimit. Keni më u pyet, thot sepse jeni nxjerr prej shtëpijave barkin thot. Thët edhe po këthejnë të shtëpia të ju barkun plët. Kini më u pytë, thët për këtë nimet të Allah të azogjel njësë në ditë në gjykimit. Në një rivajet tjetër, Omer radiallahu anhu ka qenë duke pi ujtë ftaf dhe ka thonë, ki më pytë për këtë ujë, o Omer, në ditë në gjykimit. Thët, ja, Rasulullah, thët edhe për këto më u pytë, thët po. Thonë, edhe ujnë e ftaf që ti e penë, ki më u pytë për to. Për gjdo nimet, një mirësi që ta ka thonë, Allah të azogjel, ki më u pytë. Prej se lefit e kanë komentu këtë ajetë, mënyra ndryshme, dikush ka thonë ki më u pyet për sigurinë që e ke në vend, për shëndetin që e ke në trup. Abdullah ibn Abbas i ka thonë ki më u pyet për sytë dhe veshë që ti ka dhënë Allahu Azza wa Jall. Provoje thotë, vnoi durt në vesh dhe jeto disa çaste pa ndëgjuar askënd. Ose vendose dorën në sytë tu dhe jeto disa çaste pa e pa askënd. Dhe dia vlerën këtij nimeti që Allahu Azza wa Jall ta ka dhënë. Ki më u pyet për çdo mirësi që Allahu Jalla Jalaluhu ta ka dhënë, për shëndetin tonë. Ku e ke qu shëndetin, ku e ke qu shikimin, ku e ke qu ndëgjimin, ku ka shku kamba jote, dora jote, ku ka shku parja jote, si e ke fitu atë mirësi, atë ndim që ta ka dhonë Allah Azogjel, për këtë shkak dhe më thonë, për ka orë për pejgamberit alayhisalatu wassalam që njeriu nuk pyetet vetëm për teshat që jam lënë avretin, për vendin ku rrin, që se rrok shiu dhe bora, dhe për kafshatën e gojës që mos me ngordh urije edhe për ose për shkopin e tij që mbështetet në to. Për gjitha të tjerat kam u pyet për gjitha të tjerat që ja ka dhënë Allahu Azhajal prej mirësive. Për gjitha të tjerat kam u pyet. Andaj ky alem, ky dietar e lidh edhe me kohën e sotit. Thot rrymën që ti e ke nimet i Allahut Azhajal, mos e lë dritën kall pa nevojë. I lën gjitha dritat e shtëpisë kall pa nevojë. E lën çeshme në lëshujt ujë derdhët pa nevoj. Kjo është nimet e Allah, kjo më pyet për të në ditën e gjykimit. Çdo nimet që ta ka dhënë Allah Azogjel, ti lidhe, mos e konsidero nimet vetëm ato që ti ta mërmeni aty që është nimet. Sepse ne, fatkecisht, jena mësu me jetu me nimet edhe nuk na doket që është nimet. Në thonë, jena komplet në nimete, në mirësit Zotit Gjallë Gjallalu, në knatësit e ti, dhe ne nuk e qajmë kokën fare heq për nimete që na i ka dhënë. Pusë që ti i vesh, pantolla që ti i vesh, dhe më thonë, gujen që ti e blenë trash, veturën që ti e vëzit, shtëpin që e ke lëksozë që jeton e ta, familin që ta ka dhënë Zoti, shëndetin, gjitha këto, janë prej mirësive të Allah të Azhajal, që Allah ka me të pyjtë nesra në ditën e gjykimit, në ditën e gjykimit për tohët. Gjithashtu ka ardhë prej sahabëve që kanë pyjtë pejgamberin alayhisalatu wassalam dhe ka thonë, ja Rasulullah, a dhe për ujë dhe për hurma kene më u pyjtë, ka thonë edhe për ujë dhe për hurma që kene hangër, kene më u pyjtë nesra në ditën e gjykimit për Allah të subhanu wa ta'ala. Andaj, ky ajet ka rëndësi të madhe që besimtari ti numëroj nimetet e Zotit që ja ka dhënë. Ti numëroj edhe nuk ka mundësi që të numëroj. Wa in tu'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Sikur të mundoheni me numëru nimetet e Zotit që ja ka dhënë, s'kish i pas mundësi me numëru. Por falenderoj Allahun Azza wa Jall për to dhe dija vlerën dhe qimetin dhe mos i qo poshtë. Mos i qo poshtë. Andaj shikoje ku po shkel kamba jote, dora jote, syni jote, e kështu me radhë. Andaj vëllezër dashur besimtar, kjo është pika shkurtra, komenti i kapitenit së Tekathur. Mirë po, për fund, do të tregojmë një tregim që ka ndodhur me një prej njerëzve në Evropë, se si e ka pranuar Islamin për shkak të kësaj kapitene madhështore. Bëhet fjalë për një austriak që ka qenë shkencëtar dhe ka qenë prej njerëzve të mëdhaj, do thonë, të shkencës, Weiss quhet, Weiss. Me gjithë gruën e tij pranon Islamin. Ky njeri ka lexuar shumë për Islamin. Dhe ka pa po që bota ka nevojë për iman, ka nevojë për besim në Zotin Xhella Xhelaluhu, sidomos bota bashkohore. Ka udhëtuar në vende të ndryshme të Islamit, në Afganistan, në vende të ndryshme, ka ndjekur me musliman, ka lexuar shumë për Islamin, i ka pëlqyer shumë Islami.
Mirë po ka pas, jekin nuk ka pas me pranu islamin. Bindjen nuk ka pas, se si me e pranu fejnë e Allah të zëvëgjel dhe më bo musliman. Dëmë thonë, këtë e arrit moshën 26 vjeqare, ndërsa islamin e pranën qysh moshën 40 vjeqare. Dëmë thonë, ka hullumtu, ka lezu, ka ditë shumë për islam. Sa që në Afganistan, vetë e shkru në deklarat, në Afganistan musliman të ati veni i thojë, ti pëdin për islam ma shumë sa ne. A je musliman? Ka thonë, jo, ka thonë, se pëdu bindje, jekin, që me pranu islamin. Thotë edhe martuhet me një vajzë, Elsa, emnin ajo vajza, thotë, 20 vjetë më e madhe se ky. Kure kam vetë, pse ti je martu me një vajzë, ka qëtë madhe në mosh, thotë, sepse i kem mendimet e parafërta. Edhe po e lypim, dhe më thonë, atë jetën, ajo që ka neve në avim për jetë, thot e kem zbashku në mendje, dhe më thonë, pe e lypë me jetën e vërtet, kjo thot në ka bashkua me këtë grua, jo dhe më thonë, bukuria ose diçka e tilë. Thot edhe kena lezu Kur'anin zbashku, e kem lezu disa herë Kur'anin, jem ndalë në ajetet e ti, jem ndalë në urdhrat, ndalesat, qështje që bashkohore që i lidhë Kur'ani, thot edhe kem po që pa besim në Zotin, pa iman, nuk ka mundësi që kjo shoqëri bashkohore me shku të para, mirë po ja që ende bindja sa ka me pranu islamin. Një ditë prej ditëve thot, duke shku në metro, të Berlinit, bile cek, në Berlin, thot, në metro e mdallë, thot, për i shikoj njerëzit, kjo të shku djali, po thot. Thot edhe, pa shon një njeri, i veshon me koltuk, i veshon me një qanë të bukur, me një unas, thot, të diamantit ndorë, thot edhe po e shikoj, thot thell, me një shikim të thell, jo me një shikim si përfatsor, sepse në shikimin si përfatsor, shumë dogët njëri elegant, njëri lumëtur, mirë, po në shikimin e thell, thot, gjeta në ta angthe, gjeta probleme, gjeta, dhe më thonë, probleme të natyrave ndryshme që ajë kur qyrë sonë të i zjedhë. Thot më shkoj shikimin në një anë tjetër, thot, të një grua, gjithashtu dhe të veshur mirë, thot, me kostumë, mirë po thot, buseshin që e dha këndaj njerëzve me qykë zorit. Një buseshje shumë, dhe më thonë, me zorë. Diçka më brenda, kejt tjetër, ndërsa në po më janë jashme kejt tjetër. Thot edhe kjo më ka bo më u brengë që këta njerëz mundet me indryshu vetëm besimin Allahun Gjellë Gjellarë. Vetëm imani, besimin mundet me ja unreqë më brendësin e tyne. Kër jo më këthi thot të shpia, me gjithë gruan time dhe ja spjegova ata që më ndodhi thot. Thot edhe ajo ishte i pajtimit. Thot edhe duke e marë Kur'anin me qelë, me lezu, thot, para se me shku në mektebën, librari me lezu, thot, e rrugës, thot, e hapa, dhe më thonë, në shtëpi është fjala, thot edhe, më ra, thot, ajeti i parë i surës El Hakimut të kathër. Hatta zur të mulë me kabir. Thot, ku Allah azze ve xhel, thot, jini preokupue me konkurencë në shtimin e pasurisë, ju ka preokupu dynjaja, jini humbë, jini dehë prej dynjasë. Thot edhe kum vrapu të gruja, thot, vallahi, shikoj e përgjigjen. Kjo, thot, është përgjigja ajo që e pa në metro. Njerëzit e dehur prej kësaj dynjoje, jënë dehë prej botës, prej pasuris, prej vrapimit për kësaj dynjoje, dhe nuk e dinë se si me gjetë rrugën e drejt dhe jetën ashtu si që duhet. Hetë të zurë të mullë me kapir, dera se të bëni banor të varezave. Thot, kjo, thot, të më ka bo, kjo ajet, kjo sure, kjo kaptin, kjo nxarja, thot, ka bo që one me pranu islamin, sepse thot, i kumë thonë gruas time, thot, para 13 shekujve, me zbrit një ajet i Kur'anit, një kaptin e Kur'anit, një njeriu që s'ka di shkrim dhe lexim, dhe me pas parasy shpirtin e njerëzve, dhe më ngjarin që ne, thot, sot e jetum, e pom, thot, dhe më thonë, në praktik, ato që i ka zbrit njeriu para 14 shekujve, dhe që ndoshta si kam pas të probleme që sot ne i kem, s'ka mundësi, thot, tjetë fjale diguj tjetër përveç e Allah, Gjellë Gjellë. Ska mundësi, thot, absolut, dhe nuk ka mundësi që kjo të jetë fjalë e dikujt ose mendimtarit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, siç e quajnë domethënë perëndimi si mendimtar njeri i urtë, po thot është fjala e Allahut azza wa xal, dhe kjo ka tingë nga bosh që ky njeri të futet në islam pas një studimi disa vjeçar dhe lypjes së bindjes dhe yakinit që të futet në fenë e Allahut subhanahu wa taala. Andaj shikoj se si Allah xhalla wa ala, edhe pse ka zbrit kaptin para 14 shekujve, ajo vazhdon të jetë gjallë deri në ditën e kiametit. Sepse Allahu Gjalla wa Ala ka zbrit këtë liber jo vetëm për kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, po për gjitha kohrat deri në ditën e gjykimit, që tjetë në shërbim të njerëzve që ta gjejnë rrugën e drejtë dhe të largohen nga vrapimi pas pasurisë dhe nga deha prej kësaj dynjaje që është domethënë e mallkuar, ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
dynjaja është e mallkuar dhe gjithçka që gjinjen e ta është e mallkuar, përveç dhikrit, përmendjes së Allahut Azza wa Jall, në gjitha ibadetet e Allahut Azza wa Jall, dhe përmes domethënë kërkuesit të dijes dhe dietarit që nuk janë të mallkuar. Elusmi Allahun Azza wa Jall që na këndejl dhe të na kfjell nga dehja e kësaj dynjaje, të mos ta bëj kur prej atyre njerëzve të cilët vrapojnë pas kësaj bote duke harruar ahiretin. Elusmi Allahun Azza wa Jall që na fal gjunat tona. وصلى الله على نبينا محمد واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.